Ura e fushkuqës është dëmtuar dhe është bërë mjaft e frikshme për të gjithat e kalimtarë që provojnë që ta përdorin këtë urë në destinacionet që kanë. Kjo pasi sipas banorëve është në rrezik shembje. Këmbët e saj janë të dëmtuara, gjithashtu dhe shtrati i urës duket se ka pësuar rënje. Banorët që pyetën për gjendjen e saj thonë se ndjehen të rrezikuar, por nuk kanë rrugë alternative për të lëvizur. Një tabele vendosur pranë saj tregon se mund të kalojnë vetëm mjetet tonazhit lehtë, por mbi të ka përsëri çdo lloj mjetesh, edhe ato të tonazheve të rënda, dhe askush nuk i kontrollon ose nuk i ndalon. Kjo ura është me rrezikmëri shumë të lartë. Nuk bën pesha, ka dridhje kur kalojnë mjetet, sidomos mjetet e rënda, ata nuk e përballon dot. Kjo është drejt rrezikon jetë njerëzish. Është ngushtë, lagja është ka banor shumë. Lëvizja është shumë e tepërt, edhe ura është jashtë standardeve. Ta është 2 vjet. 2 vjet. 2 vjet. Edhe rrezikojnë, kalojnë trollat, se trollat e ka prish. Se a lavatri që atje ma tonë, edhe kalojnë të qua në dorë që në Tirane, me tonelata, me tonelata. Edhe si bje kush mrapa. Rrezikojnë makina e njerëzit besabov. E zve kush dorë nda. Bësa një men ku a bo përse qojnë kryet. As komun, as kërkush. As bashkija. Jo, do më thonë si bjetër men ku i për atë fund. Kalamajt me shku në gore në shkollë, nuk në vinë fuguna. Tumë. 5 dit e këna që vetë në gore, prej në gore në altë. Ashtë 4 km me shku kalamajt në shkollë. Nuk në vinë fuguna të marë me... Ura edhe rruga. Ura është dhe ke përur se ma, për fmitë si shkojmë në shkollë me fugën në gurës. Isha asë bëkush, po të nejmë e frikë mo, kush kalën. Ndërko autoritetet vendore, thonë se janë bërë projekte për rekonstruksionin e kësaj.